Do një full body? Full body. Full body, okay, hajde bëjmë full body. Se na e nesër do të më shpallë. Po më mirë është bësh full body. Dhe më shojmë. Shjo? Çdo problemi? Po që s'mund besoj. Ja gaj, një ishte shumë fleksibilitet. Shjo. Deri këtu. Po, do Dhe këtë. shkon tani çfarë do bëjmë. Ne pjesë pjesë. Magic. Në fare. Dëgjoj. Qetëso, qetëso. Okej, qetëso. Okej. Se kam bërë për të lartë. E, e, e ke për të parë, ha. Ah. Kush e kisha e po ka Ah, aty. Ma e Perfect. Aty vjen. Aty vjen. Byli bryli. Shumë mirë. Ah, okej. Aty vjen. Afro, afro, afro pak, afro. Qetëso. Afro, afro, afro. Tani më pëlqen, ha? Okej, qetë, qetë, qetë. Surprizë, surprizë. Surprizë, surprizë. Ne qetëso, qetëso. Do shikoj sa fleksibilitet kemi. Qafa, okej. Okej, shumë, kaq. Ja, do bëjmë këtë. Se nga që duhet jetë më. Okej, më fal. Okej. S'ka më. Qetëso, qetëso. Kaq. Kaq. Shikoj çfarë bën. Ne s'kemi mbaruar, do vazhdoj këtu, po vetëm fillimi. Çfarë? Shko krahun, nga këtu, këtu. Shko këtu tani. Që, Nga këtu, këtu. E kupton? Shko krahun tjetër tani. Këtu. Këtu. Vërtej. E kupton tani nga këtu që ngje se ishte me tru. Këtu. Vetëm fillimi. Dhe kur mbaron do bëjmë një test tjetër, edhe do të lutem Shtë. me fytyrë poshtë. Nice one. Ooh, that's a big one. Kjo ishte, ja shumë e dhjetë, shumë i ngakuar. Perfect, shumë mirë, shumë. E, një herë ke të bllokuar edhe na goj do liru ca gjëra. Po? Me qafa të mirë me qafa. Nëse i kam që duar të rënda, po s'ka gare. I kam pinë duar, po. Ne në fillim fare e bëm. E pamë, se ishte të shkruar në çka kemi bërë. Punën. Që, Një. Dy. Kaq, marrë momenti. Te për te. Kafe, shkon krahun te. Te për te, dhe. Shko dhe çfarë ekuilibri, sa fleksibiliteti. Ha, kaq. Ana, Maestro. kaq është puna për sot. Si duket? Po. He?